gjyshtimi e varfëria kanë zënë vend që moti, në nxatine të ashtu quajtur e së shtëpi, në të cilën jeton familia katërantarëshe Tahiri. Ata kanë vite që jetojnë me qira në këtë shtëpi të vjetër, derisa krye familjare Blerim Tahiri thotë se mbijetojnë vetëm nga mbledhja e kanaqeve. Allah i bëllë me ndëzë për shazë dëvëtën. Qështë ka për mëjnë rrugën në jekër, në ka pak këshia për në një mëjnë, jetë a shumë e rana. Së mija s'po të besë në kija, s'ki këta për lypën. Jo në smarë asë nuk marë penziona sociali, se në smarë, heqënë. Vesh vetë që ka të mëjnë qështë. Unë mas shumë të qështë me hekër, a me elemin, ka qështë dalë mbledhë dhe rrugëve. Në për kontinjera këtë gjoj. Sa unë është me fitu për asajnë? Allah i bëllë pak. Bëllë pak për shasë dhëtëm. Sa i pëtën prokër si shpër në ditët? Po, në për 5 më të herë 20. Po, kështë jepë në animojnë ka pak sajde. Te jetë e vështirë të jetoj këtu e ka dhe zonja e shtëpisë, Merita. Kjo shtëpia është asi buba, për ka asi bubrejsa. Jënë qohë që është këmylla për në dollin e shpija e hujë. Si më bështive, valo, në për një vloge, të tënat. Jo, valo, këkën se kem. Veq është të si për animoj të gjinja, ka pak për në abin harkë, që është të falim dhejë për tyve, se për animoj pak. Që është? Blerimi dhe Merita dhëmbjen më të madhe e kanë për fëmijet e tyre, siç thonë ata, shpirti u dhëmb kur i shohin në këtë gjendje. Shpia është më qëra problem, shpia huj është problem shumë. Se nesër mas nesër më rëtë më orët më të thandë shumë a shpin, ku më shku njerë më jetë mi. Së më jam mas shumë të po këta po lupin senë në asë fokë e jem. Qika që ta shtë e bëndë gjarë, djali për ka o të rajnë. Për më hangër shtë ka pak, më nani më ingjinja ka pak. Po në një mëjnë, po që është të bërë shtirë vatlar. Vesh një shpite kështë në posë haukë shtive të mive. Tëftë të dimit, shumë tëftë është. Verë sa petë ma, pekam ma letë të dimit, pekam më rënë. Dimit më rënë, pekam. Kërkesa e vetë me e kësoj familje është sigurimi i banimit, pasi që si pas tyre, kjo është bara më madhe që ata kanë. Ma shumë të vesh në shpi me pas për haku shtu me thmive, shpi e hau që shto. Ma shumë të pokam në vi për një shpi, hau 300 sabive. Familja Tahiri vazhdojnë të jetoj në Prishtinë.